Që dal, që tash si dal pi studios e kom një falënderim për Shëndritin. Një? Kom shku me, me fol me të diçka. Shumë kom me vërtë shka. Ojtë se shkë pa. Kom shumë vërtë. Mhm. E kam Olcën shok shumë mirë. Hmm? Olcën e kam shumë shok mirë. Kom prit shumë, si moment e kom prit shumë me ty. Edhe s... Kur nuk kom dosh me fol këtë pjesë me ty. Shëndriti më ka thonë, pse s'pi propozon darkë, që unë këty kom kqyri e keq. Së më shte anena se unë i di qa bëj. Unë një, për, një që kam pas shumë problem te ti. Jo, te, jo se kam problem, po kam dash... Shpirt, kur shkruhet përvjetori jonë? Qa është dhe sot? Jo, s'të pëlqen si datë. Po, a? Kur të pëlqen ty data, a? 6 gusht. Që ja fut, a ka? Më fal, 4 qershor me të të Qa është nesër? Nesër është prime. A është dhe 28? Jo, besoj nesër i pari. Jo, e marta është 3, se është ditëlindja Shëndritit. E hëna 2, e diela 1, nesër është 28. 28 shkurt, s'më pëlqen. Dëgjon, nëse nesër, nëse nesër dëshira ime për ty plotësohet, nesër është. Okej. Ose më saktë, unë uroj shumë që kur plotësohet dëshira ime, atëherë do jetë. Pse shpirt veç dëshira jote, pse?